Nga viti i kaluar, në spitalin e vushtris, nuk ka biokimist. Madje profesionist të kësaj fushë nuk shprehen interesim për vendin e lirë të punës që u hap në këtë institucion shëndetësor. Në vitin 2022, dy specialist biokimist e kanë lëshuar punën. Ne vazhdimisht kemi konkursin e hapur, por nuk kemi hasur ende në kandidat interesuar që ka apliku për punësin. Kyre part aktualisht realizon punën vetëm me stafin e mesëm dhe asistencë nga klinika e biokimis në ÇKUK. Po momentalisht e kemi shërbimi 24 orë të laboratorit dhe na jemi të mundu me majtën aktiv ashtu sa ku mundu me që gjendje momentale që e kemi. Pa biokimis? Pa biokimis. Analizat bërë? Analizat i lexon normal, analizat i merë stafi teknik, i lexon aparatura edhe lëshuhet prej është kryteknikin në laborator, edhe nëse kemi diçka vështërsi ose diçka, atëherë i drejtohem ÇKUK-s dhe klinikës biokimis. Mbështetje përmes sistemit elektronik pritet të ofrohet edhe për spitalin e Pejës. Aty ka pak radiolog krahasuar me kërkesat. Një mundësi alternative që na jep është na me komunikuar përmes sistemit elektronik, domethënë citografi, çka bën CT-t, qoftë imazhet e CT-s, qoftë imazhet e rezonancës magnetike tash ku të funksionalizojnë. Mi dërgu edhe ata me caktu një specialist një që mi përgjeshëm me nga këtu përmes... Apo praktikohet? Kjo praktikohet në për sistemet private, me që se funksionohet në për sistemet private, atërë duhet më gjindë edhe na. Ndërkon nga ŠSKUK-ja, thanë se do të vazhdojnë bështetjen me staf si pas nevojes për spitalet e përgjithshme.